Mjeku me urdhër të prerë. Ja sa feta bukë duhet të hani sipas moshës që keni. Racioni ditor i bukës dhe i dritrave është në varësi të moshës, gjinisë dhe faktorit fizik, citon studimi. Të dhënat e Eurostat tregojnë se shpenzimet e shqiptarëve për bukë dhe drithra janë shumë të larta në raport me të ardhurat e tyre. Sipas këtyre të dhënave, këto shpenzime janë më të larta krahasuar me vende të tjera të Europës. Buka është kryesore për çdo njeri në vend, aq më tepër kur në çdo vakt na vjen të themi natyrshëm le të ha më bukë. Por si shtot populli gjella me krip dhe kripa me karar. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Ndaj kur vjen fjala te konsumi bukës, edhe ai duhet të ketë një kufi. Çdo drith tjetër mund të mbulojë nevojat jetësore për bukë. Në këtë video do të mësoni për sasinë e nevojshme ditore të bukës, cili është racioni ditor i bukës dhe sa feta bukë janë të nevojshme për organizmin. Një fet bukë normale konsiderohet si një racion, por jo çdo fet është e njëjtë me tjetrën, ndaj kujdesuni që buka të jetë e bërë nga drithra të plota. Po ashtu, racioni ditor i bukës dhe drithrave është në varësi të moshës, gjinisë dhe aktivitetit fizik. Racioni i drithrave përmban bukë dhe çdo drith tjetër që konsumoni. Ekspertët thonë se femrat nga 19 deri në 50 vjeç duhet të konsumojnë 6 racione drithi në ditë. Gratë mbi 50 vjeç duhet të konsumojnë 5 racione drithi në ditë. Burrat nga 19 në 30 vjeç kanë nevojë për 8 racione drithi në ditë, ndërsa ato nga 31 vjeç deri në 50 vjeç kanë nevojë për 7 racione. Burrat mbi të 50-ta duhet të konsumojnë 6 racione drithi në ditë. Fëmijët dhe adoleshentët kanë nevojë për më pak racione drithi në ditë. Sipas të dhënave, drithrat e plota, por jo të përpunuar, janë më të pasur me ushqyes. Ekspertët këshillojnë se gjysma e bukës që konsumoni çdo ditë duhet të jetë e përgatitur me drithra të plota. Por cilat janë ushqyesit që ofron buka? Në varësi të drithit të përdorur, buka ofron vitamina të grupit B, minerale dhe fibra. Vitaminat B rregullojnë metabolizmin dhe ndihmojnë në sistemin nervor. Fibra është e nevojshme për tretje, ndërkohë që mineralet janë të domosdoshme për sistemin imunitar dhe nivelet e oksigjenit në gjak. Ndaj, sigurimi i dietës suaj me produkte të duhura të drithrave mund të japë rezultate fantastike në mbrojtjen e organizmit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tij. Disa njerëz priren ta tepërojnë me konsumin e bukës kur ulen në tryezën e ngrënies. Nëse i përkisni kësaj kategorie, ndiqni këto udhëzime të thjeshta për të konsumuar bukën sa më normal dhe pa shkaktuar efekte anësore në organizëm. Nëse konsumoni bukën e bardhë, duhet ta dini këtë me patjetër, qoftë e thekur ose edhe e butë. Kjo bukë është ndër më të njohurat nga të gjithë dhe shkon me gjithçka në tryezë. Një person mesatarisht mund të konsumojë deri në 8 feta bukë të bardhë në ditë. Megjithatë, siguroni ta balanconi konsumin me burime të tjera të karbohidrateve. Për shembull, mund të zvendësoni 3 feta bukë me një patate në madhësi të mesme ose të keni edhe një patate mesatare me një fet bukë. Kështu është më e mira që mund të bëni përzgjedhjen e duhur të racioneve. Nëse preferoni bukën e zezë, konsumi ditor i bukës së zezë mund të jetë edhe nga shija juaj dhe varet nga qëllimet për trupin tuaj. Pra nëse po përpiqeni të ruani peshën tuaj trupore edhe të humbisni kilograme të tepërt, nuk duhet ta tepëroni me konsumin e saj. 12 feta bukë të zezë në ditë janë më se të mjaftueshme nëse nuk konsumoni drithra të tjera. Por nëse konsumoni drithra të tjera, mund ta ulni atë deri në 8 feta në ditë. Kjo varet nga marrja e karbohidrateve dhe nevoja ushqyesve të duhur për organizmin. Nëse zgjidhni të konsumoni pite, rekomandohet të konsumoni maksimumi 1.5 pite në ditë. Kufizoni sasinë në 1 pite në ditë nëse doni që të mos merrni shumë burime të tjera të karbohidrateve dhe të mirëmbani kështu nën kontroll organizmin tuaj. Shtimi i dietës së duar në dietën tuaj me ushqyesit e nevojshëm mund të jetë një burojë e mirë për shëndetin. Buka është një zvendësues shumë i mirë i ushqyesve të tjerë. Ju mban të ngopur për një pjesë më të madhe të ditës, por duhet të tregoheni të kujdesshëm me sasinë e bukës që konsumoni në dietën tuaj.
Buka mund të jetë një produkt shumë i zakonshëm, por sipas raportit global të industrisë së bukës, vazhdon të mbajë numër 1 në listën e ushqimeve më të konsumuara në botë. Ekspertët këshillojnë të mos e teproni me konsumin e bukës dhe të konsumoni pa e rënduar shëndetin dhe organizmin tuaj. Kjo do të jetë një mundësi ideale për shëndetin e përgjithshëm në reduktimin e komplikacioneve dhe gjithashtu evitimin e ndikimeve negative të saj në shëndetin tuaj. Ekspertët këshillojnë të konsumoni bukë sa më të freskët në mënyrë që të merrni vlerat e saj. Edhe pse llojet e bukës nga të cilat mund të përzitni janë të shumta, ajo që hasni më shpesh është buka e bardhë dhe buka e zezë. Sigurisht që të dyja përmbahen element të grurit, por ka disa ndryshime thelbësore veçanërisht në traditën e përgatitjes së brumit. Ekspertët tregojnë arsyet pse duhet të përzitni më mirë bukën e zezë kundrejt asaj të bardhë. Gjithçka lidhet me përpunimin e miellit. Ka dy ndryshime kryesore të cilat duhet t'i dini. Mielli që përdoret në përgatitjen e tyre, mënyra se si është përpunuar dhe sa e shëndetshme është ajo për organizmin tuaj. Mielli të dyja llojeve të bukës sigurisht që vjen nga i njëjti dridh, por te buka e zezë mielli përmban të gjitha pasurimet e grurit, lëkurën dhe të gjitha elementet e saj. Ekspertët tregojnë që nëse zgjidhni bukën e bardhë, ju do të evitoni këto ushqyes, të cilat janë me karbohidrate boshe. Buka e zezë duke qenë se është e pasur me fiber, gjithashtu është e pasur me prebiotik, pra ndihmon në shëndetin tuaj tretës. Për të përfituar vlerat e vetmes së bukës së zezë, ju duhet të konsumoni të paktën 8 feta bukë në ditë. Sipas një studimi të publikuar në revistën mjekësore britanike, rezulton se buka e zezë është e duhur për të gjithë ata që vuajnë nga luhatjet e sheqerit në gjak. Në fakt, falë fakteve të tilla, indeksi glicemik te kjo bukë është më i ulët se tek buka e bardhë, dhe kështu, edhe sheqeri në gjak nuk përson rritje të menjëhershme siç mund të ndodhë me konsumin e bukës së bardhë. Nga ana tjetër, Cleveland Clinic pohon se karbohidratet komplekse që gjenden te buka e zezë stimulojnë gjithashtu edhe prodhimin e serotoninës, e cila është një përmirësuese mjaft e mirë e humorit tuaj. Ndaj përfshirja e bukës në dietën tuaj duhet të bëhet brenda racioneve dhe asesi duke e tepruar. Kështu sipas Cleveland Clinic, buka do të jetë një mundësi shtesë për dietën tuaj. Buka e zezë është e pasur me vitamina të grupit B dhe protein. Të dy këto përbërës gjithashtu ndihmojnë në mbrojtjen e strukturave të qelizave të lëkurës dhe të flokut tuaj. Nëse doni të humbisni kilograme të tepërt, atëherë duhet të konsumoni bukën e zezë duke qenë se në sasi të vogël ajo ju mban të gjatë ngopur dhe gjithashtu do të rrisë energjinë e trupit tuaj. Nëse nuk jeni të sigurt për sasinë, ekspertët sqarojnë se karbohidratet duhet të përbëjnë 50% të produkteve të një regjimi të balancuar ushqimor. Mjafton të konsumoni 2 feta bukë të zezë në ditë dhe të siguroni një shtesë të fortë nga produktet e tjera. Dhe gjitha kjo varet nga vlerat e lartë përmendura të bukës së zezë dhe drithrave të tjera të cilat i përfshini në dietën tuaj. Gjithashtu ekspertët këshillojnë që buka duhet të jetë sa më natyrale me drithra të plota dhe buka integrale gjithashtu mund të jetë një zgjidhje për ju. Fermentimi është i nevojshëm për bukën, pasi brumrat dhe thartë fillojnë të shpërbëjnë disa nga proteinat të miellit të grurit, duke përfshirë glutenin, dhe buka është më e lehtë dhe më e tretshme për ata që janë të ndjeshëm edhe ndaj produkteve me bazë gruri ose gluteni. Prandaj sigurohuni të konsumoni bukën e duhur. Nëse konsumoni shumë shpesh lloje të ndryshme të bukës, atëherë do të krijoni edhe një ide se cila është më e mira për ju. Por sipas ekspertëve, ju mund të ndryshoni edhe në bazë të moshës shijet tuaja, por niveli i drithrave duhet të jetë i plot në dietën tuaj dhe asesi tepër i lartë, në mënyrë që ndikimet e saj të mos jenë të rënda në organizëm dhe të shkaktojnë gjithashtu efekte anësore të tyre. Sigurohuni të konsumoni bukën sa më cilësore. Vëmendje, ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë.
të mos zhvendësoj në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe miqtë e tu.